Nuk është refuzim i dialogut, ka të bëjë me refuzimin e ftesës sepse ju kemi përgjigj në ftesën e parë. Nuk ka nevojë të ketë takim politik për procedura, siç po thotë zoti Kurti. Nëse është procedurale, atëherë duhet me trajtu si procedurale. Nuk shkon takim për të drejtën e fitume. Dhe natyrisht këtu po mungon një marrëveshje politike që partia e parë duhet me realizu. Për kuvend dhe për qeveri, apo sido që e kanë planin. Me pas qenë LDK në këtë pozitë, ne para 5 jave e kishmi mbyll edhe kuvendin edhe qeverinë edhe çështjen e presidentit e kishmi zbardh. Si bëhet marrëveshje politike pa takime? Po. S'ka vullnet, nuk është që s'ka takime. Nuk ka vullnet politik për me zgjidh problemin. Me bo takime vetëm sa për të taku, edhe mu taku në parimin me morë vesh për mos me morë vesh, LDK nuk funksionon. Ne shkojmë takim vetëm kur duhet me kry punë, sa i përket angazhimit politik, ne kemi përgjigj letrën e parë. Letra e dytë, konsultime për konstituim të kuvendit, për çështje procedurale, procedurat i ka zoti Dehari, si ma plaku i këtij kuvendi, edhe zonja Jashari si ma e reja e këtij kuvendit, në mungesë tij, ata e kanë të drejtën procedurale edhe ceremoniale këtij kuvendit. Por nuk lejuan që me procedurë dhe me ceremoni me ecë kuvendi, atëherë kryetarja e kuvendit këtë rast zgjedhet vetëm me votë dhe ajo duhet të ketë një marrëveshje politike. Zoti Haziri, ish kolegu juaj Faton Peci, ju quajti si shoqëri aksionare dhe që nuk ia doni të mirën këtij vendi pasi që keni mentalitet bllokues, por nga një parti e cila siç tha ai ku kam qenë nuk ka qenë institucionaliste, tash po i bllokon institucionet. Si e komentoni këtë deklaratë? Po njerëz që dalin prej LDK-s, nuk i morrin vlerat me vete, së paku do të marrë kujtimet e mira me vete. LDK-ja asnjëherë nuk ka ble bari të rrishnave në vend të zavendësimeve tjera dhe nuk ka flliq politika me situata të tilla, kështu që i kisha lut me qenë shumë të kujdesshëm. Këtë raport, LDK-ja është institucion politik ku shumë njerëz janë rrit, janë eduku, janë pjek politikisht, por ka dhe shumë tillë që e kanë konsumu LDK-n, e kanë shfrytëzu LDK-n, jo si trampolinë politike, po e kanë ngrry politikisht LDK-n për motive politike. Nëse u ecë kështu, le të ecë, nuk është problem i yni, nuk është problem i LDK-s. Ata ka gjetë vend më të ngrohtë me punu politikisht, por vlera nuk kanë morë, kanë morë interesa politike. Zoti Haziri, nëse janë sot 60 vota, do të votoni për kryetarin e Kuvendit, si keni thënë prom. Nëse më bindin që kanë mirë e kanë drejtë siç kam thonë, unë jam i gatshëm, vetëm duhet me më bind që me i besu propozimit edhe arsyet pse duhet me votu. Deri këtu nuk kanë arrit me bind kërkend, as partitë politike as ne. Faleminderit shumë. Faleminderit.